pak ne jemi këtu në tek Bryli, siç mund të quhet ose Bryli Broadway, dhe ajo që më kishte bërë përshtypje ishte që kjo është një nga zonat më të vjetra të Tiranës, pavarësisht se Tirana tashmë është zgjeruar, është zmadhuar dhe është bërë heterogjene për shkak edhe të pjesëmarrjes, për shkak edhe të rritjes popullsisë, por edhe për shkak të ndërtimeve të ndryshme. Megjithatë, tradita dhe ajo traditë, po themi, autoktone e kësaj zone dhe qytetarie e ka bërë që her pas here në momente të caktuar të kthjellohemi ne të politikës që të vimë edhe pak me këmbë në tokë për sa i përket problematikave. Ne këtu me Erisën, me Etionin apo dhe me Alertin, i cili është djalë i ri, unë e kam takuar para 3 vjetëve dhe tana që ta dish kam një histori shumë bukur me një mikun tim. I thashmë se Alertin është shumë tironës, është nga Lidemi, nga kështu. Dhe me, po, kemi qenë jale dhe unë me një eufori shumë të madhe që nuk kisha të lërëja vetëm të ringa skrapari, se nga që janë shumë. Po. Kumë nga osheve, tha, mos ashtu shumë, tha, se dhe unë, tha, me origjin nga Po. skrapari, jam, tha, vërtet, jam një dhe rritë Tiranë. Dhe për fundimisht, tash kam deviacion gjeografik, në kuptimin e asaj. Por, Alerti e kemi kandidat për deputet nga lërëja, për ne nuk ka rëndësi renditja në listën e gjithë LSI-s, për ne e rëndësishme është angazhimi dhe përfshirja e marrjes së përgjegjësive dhe Alerti ka marrë përgjegjësi për gjithë votuesit për herë të parë, për gjithë strukturën e rinisë në mënyrë të tillë që të shtrihet. Ndërkohë që kemi Etionin, një mjek, doktor, na e pëlqejnë shumë gjithë Shumë të mirë analistët dhe televizionet, sepse thonë është i kthjellët, është i ftohtë, ka qetësi nga ne, ndryshe nga ne të tjerët që vim nga emocionet, nga luftrat edhe, por nga njëherë luftën e fiton edhe ai që është i qetë dhe është i kalkuluar në kuptimin e mirë të fjalës. Por mos fol pastaj për Erisën, që ju të gjithë e njihni që Erisa është një un jam rrit me Erisën, tashmë të dyja kemi qenë vajza, Erisa ka qenë fëmijë, un vajzë e re, po ja kështu ikin vitet njëra mbas tjetrës dhe nganjëherë shoqëritë konsolidohen dhe në momente më të caktuara, në momente shumë vendimtare dhe shumë decizive, ne kemi njerëzit që në arrinë afër janë njerëz që janë asnjëherë ata që ti mendon që i ke afër, por janë disa njerëz të tjerë që dashje pa dashje nuk janë pjesë e familjes tënde, por bëhen pjesë e një familjeje shumë të rëndësishme, që nuk është thjesht familje politike, është por është familje e gjithë problemeve, e gjithë halleve që ne kalojmë dhe zgjidhim me njëri tjetrin. Unë në fakt jam shumë optimiste për njësi një, sepse njësia një është një njësi administrative, e cila për hirë së vërtetës ka probleme shumë të mëdha, por ka edhe një pjekuri politike shumë të madhe. Dhe duke qenë që angazhimi i një grupi shumë interesant të trinjve, të trejave, të një brezi të ri që të kërkon të ndryshojë, kërkon të eci përpara, na jep shanse dhe mundësi për të ndryshuar, por edhe për të marrë disa fate në dorë. Unë jo vetëm besoj, por e kam bindje të pa diskutueshme që rezultati i LSI-s në njësi një do të jetë jashtëzakonshëm, edhe për shkak të angazhimit të shumë strukturave të LSI-s, por edhe për shkak të angazhimit të shumë prurjeve të reja, duke filluar nga Etioni i pari, i cili ka sjell gjithë rrethin e tij shoqëror, politik, për të vazhduar pasaj me Alertin me votuesit për herë të parë, apo dhe me Erisën për përfshirjen dhe angazhimin e grave dhe vajzave në gjithë këtë institucion kaq të madh. Jam e bindur që do ketë një rezultat të mirë. Absolutisht. Njësia një ka shumë probleme, ka shumë probleme pa punësinë, ka shumë probleme me infrastrukturën, me rrugët, ka probleme shumëta si çdo pjesë e Tiranës. Por ajo që unë gjej për ditë bashku me gjithë ekipin tonë, gjej një dëshirë shumë të madhe për ta bërë vendin. Gjej një dëshirë shumë të madhe për të kontribuar në vendin tonë, por edhe për t'i dhënë, për të pasur një mundësi. Dhe në çdo familje që në njësim bashkiake një shkon, t'i gjen fjalinë e parë që jam pa punë, nuk kam pasur mundësi të punësohem në vendin tim, që jam në një krizë ekonomike në biznes, sepse nuk jam mbështetur nga qeveria gjatë pandemisë. Nuk kam fëmin afër, sepse ka zgjedhur emigracionin në vend të familjes apo gjirit familjarë. Dhe gjithë kjo problematik ne na frymëzon më shumë për të pasur mundësi për të bërë ca gjëra jo vetëm për njësi një, por për gjithë Tiranën.
Unë mendoj që zgjedhjet e 25 prillit nuk janë thjesht zgjedhjet e radhës, por janë një sfidë për mua, për Etionin, për Alertin, për të cilë një model ndryshe në politikë, për të cilë një model ndryshe të qasjes jo vetëm të deputetit, të qeveritarit, por mbi të gjitha të një njeriu të angazhuar, i cili nuk vjen tek qytetarët vetëm gjatë një muaji fushat, edhe kur vjen gjatë një muaji fushat, vjen me kërcënimin e vendit punës, që jemi në 2021 dhe kjo është e papranueshme, që vjen me kërcënimin për jetën apo për shumë gjëra tjera, që vjen aty jo thjesht për të bërë apo për të dhënë llogari për ato premtime që kanë mbajtur apo nuk kanë mbajtur, për një politikë të vjetër e cila krijon për mendimin tim neveri tek qytetarët, të cilët mendoj që ne do të duam t'i ofrojmë një politikë alternativash, ide, projektesh që ne kemi për Tiranën dhe për Njësinë Bashkiake numër 1, dhe besoj që ky duhet të ishte debati i këtyre zgjedhjeve. Unë mendoj që përballë gjithë pakënaqësisë dhe gjithë keqeverisjes në Tiranë edhe në gjithë Shqipërinë, mendoj që do të fitojnë familjet e thjeshta, mendoj që do të fitojnë njerëzit e thjeshtë të Tiranës, Njësisë 1, të cilët nëpërmjet LSI-s, nëpërmjet shansës që më është ofruar mua, Etionit, Alertit, jo thjesht për të kandiduar, por për të ofruar një model tjetër në politikë, një model i cili kujdeset gjithkohës për qytetarët, i cili është aty me një mision shumë të madh për përçuar zërin e tyre në instancat apo në vendimarrjet e tyre. Unë vi nga një familje shumë e thjeshtë, ashtu si Etioni, Alerti, nga familje të cilat nuk kanë pasur asnjë konjunkturë politike apo një background politik, por nëpërmjet LSI-s na është dhënë shansi për të ofruar edhe për të dhënë kontributin tonë. Që kështu gjithë investimi jonë është për të frymëzuar nesër shumë të rinj qytetar, intelektual që të përfshihen në politikë, sepse unë besoj që sa më të përgjegjshëm janë njerëzit që merren me politikë, aq më e përgjegjshme është politika, aq më vendime të mira merr ajo për qytetarët. Por mbi të gjitha unë mendoj që kjo do të jetë një votë ndëshkimi ndaj gjithë atyre që patën mundësi dhe fat të qeverisnin vendin, por nuk e bën në mënyrën e duhur, e shfrytzuan për të mbështetur 5-6 oligark, 5-6 individ, ndërkohë që 99% e qytetarëve shqiptarë sot vuajnë varfrin, papunësin, mungesën e shpresës, dhe kjo është drama më e madhe që i ka bërë rilindja qytetarëve tanë. Mendoj që 25 prilli do tjetë një ditë shumë e bukur, do tjetë një ditë shpresa, do tjetë një kapitull i ri për vëndin, dhe mbi gjitha, ne gjithë që kemi vendosur të merim me politikë, do kuftojmë një gjë, që politika është artit mundurës, vërtet, por është aty për të bërë të mundur gjëra që duken të pamundura dhe për të pas atë përgjegjshmërin, ashtu si që thotë dhe kryetarja, që ky model qeverisës dhe ky model drejtimit vëndit nuk duhet vima. Nuk duhet vimi. Dhe nuk duhet të shkojnë në mëndje njeriut. Njeriut që ta drejtoj këshu vëndit dhe fuqia është e vota. Në fakt, në kur po vija ta një, sepse unë isha në Laç dhe rrugës kur u ktheva nga përshkak edhe të trafikut edhe u futëm në për rrugica dhe kaluam nga materniteti vjetër Mbretëresha Gjeraldin. Ndoshta mund më quhet konflikt interesi që të flasë për të, duke qënë një nga milionat e grave që kanë lindur në atë maternitet dhe që kanë sjell në jetë, unë kam sjell në jetë tre fëmijë e mi aty, me doktor Halim Kosovën e kam ndjekur, më pas me të gjitha ato mamit dhe krye mamit që duke filluar nga vera që po gjej momentet të ndoshta emocionet mund t'jenë të dyfishta për shkak se mamaja ime ka punuar në atë maternitet. Mungesa dhe dëshira për të shkatruar memorien e qytetit janë disa pasoja që për momentin ne nuk i kuptojmë, sepse po jam e bindur që çdo grua, çdo nën apo çdo baba që ka pritur fëmijët në atë maternitet, po të kalojë në atë rrugë, do të kthejë kokën dhe do të ndjejë një dhimbje. Dhe në fakt, që ti je prind është një fat shumë i madh. Dhe për të qenë prind, duhet të kesh bekimin e Zotit.
vetëm një njeri që nuk është prind, ose një njeri që nuk, janë, nuk e ndjen vetën prind, mund të rënon të një godin të tjil, që ndoshta për shumë arsye mund të ishte edhe objekt muze, sepse ne po bën, ne po shikojmë që po bëhen muze grova plerash, bedish ekologjike dhe nuk po bëhet muze një maternitet, që qoftë nga ana e arkitekturës, qoftë nga ana e historisë, qoftë nga ana edhe shumë lidhjeve të tjera që janë të rëndësishme, ajo shkatrohet dhe rënohet. Pas këtij veprimi, se ndoshta e gjeta dhe momentin për të folur, pas këtij veprimi që ka ndodhur, sigurisht që është mafia, sepse vetëm në një godinë të tillë mund të pastrohen paratë e drogës, paratë e plerave, paratë e inceneratorëve, të cilat vinë nëpërmjet offshore-ve. Por premtoj, dhe kjo le të jetë në kuadrin e një premtimi të drejtë për drejtë politike dhe personal, për gjithë ata mjek, ginekolog dhe obstetër, për të gjithë ata ato mami dhe krye mami që kanë punuar, kanë jetuar, janë rropatur, për të gjithë ato nëna dhe fëmijë që kanë lindur atje, asaj gjë do të shkojmë deri në fund, që nga ata që kanë transferuar nga Ministria e Shëndetësisë në objekt të bashkisë dhe të gjitha gjërat me radhë për të arrënuar një godin të tillë, që jo vetëm është godinë e historisë, është historie e Tiranës, por është edhe një memorie emocionale e të gjithë të rinjve dhe të rejave, e të gjithë burrave dhe grave të qytetit të Tiranës. Dhe përfitoj nga rasti për t'ja bërë të qartë se ndoshta ata që cilët kanë ngritur kovën e Varinskit apo kovën e eskavatorit për t'arrënuar atë godin, mund të ketë qenë në efekte komplet të tjera, por mos harojnë që ajo kovë do t'ju bjeri në kopën e tyre, sepse është rënim jo vetëm i memorjes dhe historisë tonë, por është edhe rënim emocional, sepse tashmë mbasi e varfëruan këtë popull, mbasi e grabitën këtë popull, mbasi e të shënderuan, tani kërkojnë t'ju të shënderojnë edhe memorjet, edhe emocionet dhe çdo gjë tjetër. Prandaj them që e gjithë kjo urrëtitje që rilindja ka për shqiptarët, mbasi mbaroi ke varfëria dhe s'ka ku t'i varfërojmë më shqiptarët, i shkatroi pensionistët, shkatroi mësuesët, shkatroi mjekët, tani po shkatron dhe memorien tonë, dhe unë jam e bindur që edhe pse sot reagimi qytetar është mund të themi indiferent në emocione drejt për drejti, por jam e bindur që në 25 prill nëpërmjet votës së tyre dhe shumë mjek, infermier apo ish mjek apo ish infermiere, ish mami, të cilët kanë qenë socialist dhe mund të ishin pak skeptik, me shëmbjen e asaj godine i humbën përfundimisht. Vetëm njerëzit që e kanë urryer atë godinë mund ta bënin këtë gjë, njerëz të cilët për hir të vërtetës nuk kanë dhier asnjëherë kënaqësinë dhe dashurinë e emocioneve të një nëne në atë godinë apo të një babai në atë godinë, sepse të rënosh një maternitet i cili nuk është maternitet me duralumin, po ishte një godinë për cilën ishte ndërtuar nga një ekip jashtëzakonshëm mjekësh, ndërtuar që për këtë punë, dhe nuk ishte ndërtuar as për zyra dhe u kthye në maternitet, por që në themelet e saj u ndërtua për maternitet dhe spital. Megjithatë, unë jam e bindur që mbasi 25 prillit, Lëvizja Socialiste për Integrim, bashkë me të gjithë partnerët e tjerë politikë, që për herë të parë kemi një marrëveshje të madhe politike, gjithë përfshirëse, nga e majta në të djathtë, jo vetëm që do të angazhohen për rikthimin të teatrit kombëtar, të maternitetit, e të shumë gjërave tjera, por do të çojmë si asnjëherë, sepse gjithmonë i lëmë mes rrugës në politikë, sa se ka Zot, themi. Ka Zot, po ka edhe drejtësi. Do të çojmë jo përpara drejtësisë, por përpara drejtësisë dhe të kthejmë një më një të gjitha gjërat që i kanë rrëmbyer këtij qyteti dhe këtij populli. Kështu që është një betejë e madhe e imja, e Erisës, por akoma dhe më e madhe e Alertit, e Tionit, sepse në fund fundit kjo është një betejë që për të gjithë brezat që do të vinë, sepse një breziri pa memorie nuk është më breziri, po përkundrazi do jetë diçka pa identitet, sepse të gjithë do të thonë kush je ti dhe nga vjen ti.
Kështu që ne jemi shqiptar, jemi në vendin ton dhe nuk i kanë bërë një sekt ditët një sekt rilindjesh që të të shëndërojnë me miliona burra dhe gra, të cilët kanë memorie të lidhur me këtë qytet, e kanë memorie të lidhur me historinë e këtij qyteti, ashtu siç është me ato fukara llëkun e vet, por është një memorie e cila dashje pa dashje e ka qëndruar, i ka qëndruar dhe i ka rezistuar shumë korave, shumë pushtimeve, shumë ndryshimeve, po themi, që kanë pas dëshirë, nuk u bën as grek, as turq, as serb, as italian, po mbetën shqiptar. Kështu që kjo është edhe një nga meritat e prindërve tanë, e gjyshërve tanë, e së gjyshërve tanë, por që tashmë do të kthehet në merit e brezave tonë, e juaja, edhe të gjithë trimeve dhe trejave, për të mos u tjetërsuar dhe të bëhemi njerëz pa identitet, siç po kërkon rilindja dhe drama në ikje, që duke ikur me vete, shkatrojnë dhe identitetin tonë. Ne, faktikisht, kësa radhë është zgjedhja shumë e thjeshtë. Pak në të njësia e një, ne jemi një grup që kemi një projekt, edhe kemi plan konkret për ta zbatuar dhe për ta bënë përpara. Nga ana tjetër kemi mekanizëm që ka marrë peng shtetin, i cili po përdor çdo lloj makinacioni për kërkuar vota. Paktën marrim përgjegjësi për folur për njësi një është totalisht e pavlefshme. Ne as nuk shitemi, as nuk blihemi, as nuk vihemi në presion. Ne kemi bërë zgjedhjen. Do ishte më mirë akoma të ishte nesër 25 prindër për ne. Që t'i jepni mesazhin. Edhe 3 ditë janë. Edhe nesër po ishte do ishte shumë më mirë. Kështu që një sfia një ka zgjedhur që se im. Fiks nuk po durojmë. Kështu që më alert, se ty të kemi në qikë shu si... Edhe në votu si për herë të parë, kam ndarë shumë më për... Në fakt për herë të parë, në listat e zgjedhjes janë gati 106.000 votues për herë të parë. Nga zgjedhjet e më përparshme që kemi pasur, kemi zbritur nga 250.000 votues për herë të parë që vinin në çdo zgjedhje. Pastaj vajtin 150, tani kemi vajt 100.000, pra në zgjedhjet e fundit kanë qenë 150.000 votues për herë të parë. Tashmë janë 100.000 votues për herë të parë, gjë që e bën shumë të vogël, kjo do të thotë që kanë rënë lidhshmëritë.